Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme. Studimet kanë treguar se konsumi ditor i avokados luan rol të rëndësishëm në përmirësimin e kolesterolit në gjak. Së dyti, kanella. Kjo erëz e sishme mund të ndihmojë për të ulur nivelet e kolesterolit. Kanella është e pasur me antioksidues, të cilët përmirësojnë shëndetin kardiovaskular, duke mbrojtur gjakun nga oksidimi. Hidhni pak kanellë në kafen e mëngjesit ose shtojeni në ushqimet e tjera që të merrni përfitimet e saj shëndetësore. Brokoli është i pasur me vitaminën K, e cila pengon kalciumin të dëmtojë arterjet. Brokoli është i pasur gjithashtu me fibra, të cilat ndihmojnë për të ulur tensionin e gjakut dhe nivelin e kolesterolit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.